Selam alejkum, thotë a konsiderohet koprac një person që ka qef me i rujt paret? Alejkum selam rahmetullah. Edhe unë kam qef me i rujt paret. Edhe unë kam qef me i rujt paret. Por dallimi i kopracit prej atij që ka qef me i rujt paret është se kopraci nuk i jep paret aty ku duhet me i dhanë. Kjo dallimi. Se nëse na nuk i rujmë paret, atëherë neve i bjen që të jemi harxhues të panevojshëm, domethënë teprus. Pra Allahu azza xhel e ka përmend në Kur'an që as mos me lëshu shumë dorën, as mos me mbyll. Normal, ajeti është për sadakan parimisht, por edhe për familje, edhe për çdo send, edhe për trupin e vet njeriu. Duhet me ditë sa me lëshu dorën edhe sa me mbyll dorën. Pra gjithmonë me gjetë një menaxhim të saktë edhe me e dhon parën aty ku duhet. Pra nuk është gjithmonë e ndaluar që njeriu me rujt parën. E run parën për me mbledh me bo diçka ma të dobishme, e run parën për një ditë të caktuar të vështirë ose të zezë që thonë, e run parën për me harxhu aty ku duhet. Ama me dhon sadak, me dhon zeqatin, me kqyr familjen, Këtu nuk duhet me rujt. Pra të kemi kujdes jo çdo rujtje e parës hyn në kopraci.